Tre linja kryesore të transportit publik në Tiran, Kino Studio Kombinat, Tirana Ere dhe Unaza do të kthehe në linja të shpejta për mes autobusve elektrik. Ky projekt është një investim i bashkimit Europian, Gjermanis dhe bashkist Tiran për të reduktuar emetimin e gazrave në mjedis, si dhe do të ullë trafiku në krye qytetë. Objektivi kryesor është të reduktoj kohen e transportit në sektorin urban duke rritur numre në pasajerëve dhe duke reduktuar transportin individual me makinë. Projekti ka një vler 112 milion euro dhe Gjermania do të japë mbi 50 milion euro nga kuadrë investimeve për Balkanin për endimor. Sistemi transportit publik do të jetë mëj shpet, mëj pastor, më tërheqës për qytetarët dhe për rjedhoj, do të ndimoj në ullje e numri të makinave në qytet. Ne vlerësojmë se projekti do të kontribuoj ndjeshëm në dekarbonizimin e qytetit dhe ullje e emetimeve të dëmshme, duke quar në ajer më të pastër për të mire në banorve të tiranës. Kërë bashkja guvelia i tha se Tirana do tjetë qyteti parë në Balkan që zbaton këtë linë transporti. Kjo flot do të quatë urbani dhe në 125 stacionet do të rimodelojnë jo vedhë me brendin e ri të vjetër urbani, por edhe me tabelat elektronike, me parashiku e shmërin e gjdo ato buzi që vjen në stacion, me uh, një tracker, pra me një qip që du të ketë gjdo ato buzi që ne të dimë e sa kilometra e në bërë, Projekti transporti i gjelbër në Tiran është një risi që sunon zhvillimin, projektimin, zbatimin dhe vënje në funksion të sistemi të partë të transportit të shpejt me autobuz elektrik në kryoj qytetë.